Qeveria nuk kish lynë borxhe Telekomit, as nuk i e po as pare. Ajo ka qenë një kompani profitabile, mendojmë që menaxhimi keq e ka prunë këtë gjendje. Menaxhmenti i Telekomit duhet ta kthen kompaninë në kompani profitabile, edhe ju është dhënë kjo mundësi. Pra jo kemi dhënë durë të lira, menaxhmentit me e kthy në kompani profitabile, pra me hek për obligimeve të gabume, e me e kthy në kompani profitabile, por nuk do të pagun Qeveria për gabimet menaxhëriale, se s'ka mundësi një kompani e telefonisë me funu me humbje.